gehört, ja? Lennart, hörst du, hörst du? Sie bauen was bei mir. Anne. Ne mi valla, mi de bana çoğulun pak. Vallahi pa. Evet, kışır mı? Kış pokalim kısa oldu. Hala ayır abim ben. Kom bir kanisi var. Ya çeşe çeşe onu onu. Ya valla ayıran mı dur. Şu mi seyirt. Ver işte. Kan ya spok kalki. Haydi. Ne babas. Fol bir oğlum. Ce-a făcut unul? Mirë që edhe po kishmi, po bojmë ne laf, pëndrojmë ne e garën e sënë, po... Puna këti rinorit, be vla. Maj e men se kam e nadal pun me ta. Qëtë ven maj e men, ku kina fol? E, marë vla. Ama krejt këta, a di kush e van? Së s'pon be me thonë, ama krejt a i pisi plak, baba. Go vla. Baba e ka përma ta, 6 mush. Së ne mojmë qavë be ta njëtën. Ajna di për vlazën, Allo. Ashtë arritë na. Allo, po ma kena me metë, kërkon heqë. Pasu një kena na, po kur ta dajën tre baba, mo e menë se në tre ka me dajtë. Bile, bile, dhe mos i dhashtë ma shumë. Ja, të unë jam të po, që i hikë pak zemrat atina. Se po thot sigori bob, po sigori bob, dhe... Po edhe rinori, edhe rinori. A edhe nësë pe bojna fort mal, po. Po jo, për mal. Peri bisht për mas, non stop. E mërë vlo. Shka me bo? Vesh me morë sakizën, e me e kryzë me qitë dikon. Ja, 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 dhe ti, edhe ti, ama mendim ke marë. Zbën ashtu. Zbën ashtu, po do të me menu nga ditë shka. Me a bojna hilit madhe. Edhe këtë plakin me lonë me ftyrë zesë me lonë, se qka të ju bëtë djemëve. Se e lipë ki. Në ka rritë. E lipë ki. Edhe në fundë, isën dhe me lonë atina. Edhe ma mirë sonë e di. Edhe ma mirë sonë e di të dajve qka ju bëjke ki hile. Asë edhe ki plaki se ka bëjke këtë pasunin këtë me halatë. Ngo vlo, bëllat të më në vëzu, bëllë po... A petë bobre, që kam ju? I venë marë për i halkit. More, ka të unë i po full për ta. Ndukës edhe dulla atë në gri ka në funit ma vetë. Ti të herë kom pa dullën me rinorit. I të sa buri mira. Ama më bafte një fësha di shka. Nuk ka buri mirë his dulla, po... që sa shkoshi e kemi. Shka mi bërë? Lo, po shkojna dhe shpija, e për hekmi kryes një pulles, për hojna, bërëm mish hojna. Dhe t'ku për boba me në t'i plasët zëjnë me në bërëm. Ej, rinori, jo. Jo, jo. Jesë, atë baba e ka sigarat, baba. Fade, haj. Baba e ka sigarat. Në banë të arasat? Po, kërë është bedull. Punova diqka, u munova me punu diqka, po diqka nuk po shkon. Nuk e di. Po, shnosht. Do t'ja bëjmë diqka. Mirë t'u e. E diqka, nesër kam i shkune këtë vëcëm zafer. Ta mëna t'pluin, e ndo shta venë dhe vëcëm zafer me të rëgjim të vetë në një moje. Nuk është keqë. O, hajde bëtë se më zafer. Hajde më zafer. A da më ullë bëtë? Ja, ja. Ja, ja, ditë jam konë mështë. Ha... Rëdull. Po, bëtë. A kënë që të gjemë të e mi breme të një mu? Se ke pas shumë breme korë. Po, bëtë. Po më vjenë zorë, po... Ti ki të rëdjenë. Ama, prit pak. Kretë pak o ishi, për qdo dita, zori do t'me janë gjitë njënë tjetëri dorën. Po, bërë, po. Po t'i ki të rëgjenë. Po.
Pai, ben zonë me t'kaldu dishka. Ha. Se gishtat e dorës nuk janë njët. Ama kur t'prejen, një dhim të e kanë. Desha me thënë se a i vogla është ma mendje pret, ma i mendë shumë. Po, valla, qashtu ashtë. Ama ata e kam sugar. Ata e kam e vlatë. Po, s'po mui me kalzu bre dullë. Qka është të vëtë? Po, nuk ka zhjali jam. E kom gjithë vogël 6 mujsh, në udhe e kom gjithë. E me dhurët e mija, kom rritë e kom prunë shpi. Maj bacë, bon mirë kjo bo. Mirë që e ke gjithë e se ke lonë në udhë. Po më sara se zote me të mirën të akëtën. Amin bre dullë. Valoj për këta nuk e kom dertë. Për këta dy tjertë, izdi shka të thëmë. Hajlaza, valoj zdi shka tham, zdi, kjo i vogli, u mi të pënupe, i shkrejt i bre, ah, bre djali jam. Zdi o vac, së në bëzina pun të huja, se cëllë mund me folë për o gjokin e vetë, po, pojnë pleqë, për një o gjokë, që mësë me këti timi, duhet me pastru. Po valoj mire ki, po unë shkova, shkoj të kështë qatë dugajen. E bafë që ditën e mirë, shkova. Ditën e mirë. Mirë me qëmët. Mirë më njësë, bafë. Ua, mirë më njësë, gjallë janë. Si e bre bab, a pushove e qa shakirë? Pak, dishka qashtu, të paca. Alo, në valla. Po, kak shto ti, ka e kemë si? Në të shku në dugaj, bab, të shof. Qa përna mungon për malit se edhe kena ronë munges, kësë fundi. Në është edhe ka ishtu një përshkejnë pazar, me këshu qa shakirë në nevoj për mal me marë në esen qëtë në dur, bab. Ani, babës? Po, vlasnija ku jenë, bab? E, lebe, shka për do të hajlaza. Tanë, pyshja, ta notën për rrinë, ditën për flenë, rrinë, hiqë jo të tynë për pasë. Valla edhe drita t'i pritë tanë kohën gjamë kur për vina bazi dhe sa t'dinë. Allo në qështë të babë, sëmë për flenë rahatë, se këmë nuk janë ata në shpjellë, në sëmë flenë. Po nështë ta përmisohë në babë me kohë. Tash, i ka kapa jo babë, tash për mrena deri sa t'i kryjnë ato qefin e vetë, nuk regulohën babë. Oh, bre, bop, oh, bre, bop. Shëqnija e keqe, bop, po që ti ke shumë firët. Po që ato kanë dalë? Dikon me që u qef. Ofa, ato, si u ditë aty nëve, si u ditë. Ndo është të regulon, bre, bop, mëse e bëndë madhe, ta shketë punë, se zbënë edhe para halku të bop. Halku po folin, mërë bop. Po, po i shofin, bre, bop, po i shofin. Pse për t'vis po folin, bre, djali jem? Nuk e di mëre që pishohim, po neve po na del mua beto, bo, familjes tonë. Ti jeni njerin dritun i kësaj na hije i këti veni, o bo. Me dollë këto fjallë, pegoj së hunkut nuk është të mirë. Po gjallë janë. Po dhavre, bo. Ata lazët e mirë, veç mi qitë pishpje një përson. Ja, ja, bo, ja. Ja, mi qitë pishpje zvon, bo, pse... Po edhe së pëm takon bre, bo, me folë, jem maj vogli, parates. Nëjse, baba, unë i drejta këtë punë. Unë e di. Nësë ki dertë. Shko, baba, të këshirë i dugajmë, të qejdi. Ani, baba, ani, baba, shko. Hajde, baba, shko. Hajde, hajde. Kadar. Atë të keni pia. As për i vend marë, ma kështë me shku në shpia. Ku shabë? Et. Ti kemi të me në kalzua.
Mire ka, ec sugari, babës ma i miri, ec. Ec sugari. Ti sugari. Si su vjen mare, mare. Ne be, ec. Ne be, ec, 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 baba. Baba du të briti. O, hajde një gjemë temi, hajde një. Ha, Bob. Ave, Bob. Po më do këtë baba, një jo dje në kisi pi. Bobe, po, po. Ta shtë më kalzun. A të kalzaj, a i drejtë që i vogël? Rullë e gojen. Ma të shë po folë. Jo, Bob, jo, ishë më së gotë. Më së gotë, Bob. A ja djali jam. Një me. O, Bob. Ke bo mirë, 6 muje ke marë, e ke rritë, i bo në darsëm. Po. Krosh kipnu, bab, t'lutna bab, mere i zoti vetit është mo, për punë është, kalëzëja rrugën e drejt, kalëzëja krejt fjallët, për cjellë bab edhe hajë për t'u. Ja, ja, gjuna, gjuna prej zotit bab. Qëfar gjunohi, a këtë hizën të mjallon atina, e në shkajna këtu. Edhe juve ka me vlatë, pritëni. Peshova vazhish. Pse po dalon pro me si e vlatë? O shka pedaloj, bre njaj, t'u kam si mure. Një ati rinori këto, rinori ati, rinori ati. Ndoke se pese ka vdek nana jon, ti edhe dili mjegu për dukët. Zdiku ka përshmo. Se ki e sugarin e babas, kur pi thu, po do me ma pjas barkin e babas. Sugar, ashtë për sugar. Sugar. Sugar, kur ti ishtë bashkë joni, sugar, edhe ne kishmi këshirë. A mon gaj si të li. Edhe ti përna përna në nështë të përshku mirë. Rinori, rinori, rinori. E prunë, bo. Po. Edhe thove ki, kam u rritë e nga bashkë. A u rritë? E u rritë. E pja ullën e të shkuje? Kalëzojmë. Gjuna prej zotit të odjem të mi. Shumë gjuna kishe ditë. Nuk ja dini vlerën jetimit. Me a pas ditë ju nuk bani kështu. Hajde, hajde jasni. Hec. Dulo! Dulo! Hajde, hajde që! Tu në gjatë jetë, Arinar? Tu në gjatë jetë, Dull. Si e? Më loj mirë, be Dull, mirë, falim dhe që tu a ka që të punu ka pak. Isha në dugoj, kur më qove fjallë, isha të e morë malin me shtim rajna. Për di mos apo lodhën, baba tash ma o plak pak e. Së po mund ato di vlaznit e tjerë. Krejt lot, ma vlaznit e mi ke pa, ti. Po shala do zotje, po drejtojnë. Se, po ti e konë ratë familjen vete, krejt. Pa e mirë, mirë kështu, mirë, pa. Shqyqyr, be dullë, shqyqyr. Rinar. Urna, dullë. Të kam thirve për një punë të shka. Po halikov të dullë, na kur s'kena dalë në kratë që nësme dalë sa. Gjithë mund t'kena një mu, bre dullë. Jam unu që sa ko më kam ledhë të shka mrejna. Du me t'kallë dzu, pos. Qka ashtu e dullë? Qka është të vlau? Qka me më kalëzu? Qka të ka ndodhë? O, së mu së më ka ndodhë kur gjënë, pa... Puna se... Ti kur e koni vogël, 6 mujsh... Nana ti... Të kalon të ikon... Veç pak, dula... Ka ne kalon nana o burë? Qka e të full? Së po të marrë vesh, sen... Arinar... Që ata du me ta tham, se Muzaferi nuk ka babajat. O Dull, a jetu e di që ka jetu thonë o Dull? Këta e në fjallë të rana për mu edhe për familjen tem, Dulla. Arinar, e di... Këto fjallë kursën mi ka thonë dhe risot e jo me mi thonë ti, Dull. Arinar, këto fjallë janë sahi, që sa vjetëm të e majtë mërina du me ta kalëzu. Po, s'pa të kodzim, shtaj që i të kodzim e me të kodzim, ovla. Dulla, unë po shkoj, se ma shumë se sot kur një jetë su m'kera nu, Dulla. Që se këto fjallë janë sahi, kena me foljën e ti, apet. Po në që se këto fjallë nuk janë sahi, Dull, ndrysh kena mu marrë vesh, Dull. Shkova! Po,
O, haide, Gealian. Haide. Mirë më njëzë, bab. Mirë më shua, e qua që një bo. Pa, pëshova, pëshova, që ashtë, baba, copa, copa. Po ti, as kemi që dëgojën, a? Hajre, ola, që ka e vënue? A të ka pas nga zonë gjumi? Ha, he, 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 aj, me detali. Jo, bre, bab, që më ka zonë gjumi, së këm fletë të natën, bab. E, s'ke mujt diçka? Ja, bab, këm mujt. E po? Po e në kontu menu në diçka. Ha, qka ke mendu? Qka po të mëndon, babës? Bab, prom jo më konte dula. Më thiri dula, mendova se po më thiri diçka meni mu. Shkova, edhe më ka bo kryt lëmsh, bab. Kush jam unë, o bab? Qish mëre, kush jam? Ty je vladi jem, o djali jem? Ja, bab, ja. Këtu e përzidi qka, bab. Po kalëzom, kush jo muna, bab? O djelja. Dhe me thonë, pas ka kalëzu dula. Qa ka pas me më kalëzu dula, bab, mu? Ti... Fal, bab, qka une? Ti... nuk je djali jem. Pa baba të kom rrit. Kush jam une, pra bab? Masi unë nuk jam djali jet, kush jam? Baba të kom rrit, me dorët e mija të kom rrit. Ti e kon bebe i vogël. Unë jëmë ka në udhe, të ardhë, e të kom një zonin, të kajtë. U afrova të mora me këta durte mija, e të kom rritë bashkë me vlaznit. E prindë të mi kush janë pra? Le, prindë të tu, ba, unë jam prindë jëtë. Baba ty s'ka dajtë asë një minutë për vlaznive. Bile, bile. Bile, bile. Një hise të kom dashtë ma shumë, se ata. Unë e s'kom shka lypi më në këtë shpi. Jo, ti e gjalli jem. Këtë babës, ti e gjalli jem. Po dulla, pi ku e mërë vesh babë këtë punë? Dulla, dulla. Dë më thonë, këta krejt e kanë ditë, o babë? Edhe këta vlaznia tjere kanë ditë këtë puna? Po, e unë e jo? Po, po, kanë ditë. Kjo është e pa drejt, o bab. Kjo është pa drejtësin dhe meja, o bab. Don babës, ti i gjalli jem. Unë e s'kam dajt një vlaznive hiq. Rri babës rat. E din se tash, e anej, jeta nuk është e njejtë më për mu? Për mu po. Për mu po. Ti je vladi jem. Ti je vladi jem. Unë e ty të kom dashë sigur babën te. Prej thmi, unë e ty të kom ditë për babë. E tash mas këtine vjetve. Me kuptu një kësi seni që nuk jem djali jitë. Shumë është rëndë për mu. Edi babës, edi. Ta shpedi se pse këta vlaznia mu nuk umdojnë. Pse të ankohen po ma nashkalojnë e po mshkeli. Kretë qartë pa do këtë ma. Nga babës, që pëtash, e qëllje dugojnë, edhe ma këtë ma betë mbjullë, anjeve. Po.
Qu, babës? Qu? Po, po, shkova. Odul, odul, dalu, dalu, dalu. Baš mu kje djez valaju ti već za te. Hajde, ola, bat. Čuš, more, koji si on, pa sam kam mi cije një rimire, koji si jen beseme. Kish ma ti me i kalzu gjali? Vala, me bat. He. Qa di qim kalzove? Po. Mërë shumë keq. Që? Edhe, së mësha me mojt mrejnë, edhe s'pada qare pa i kalzu. Nu ni mrena s'u ke mujt me marrë, dhe se t'o gati kështia dhe me folë. Po qysh mërë ma ke halaka shpijen, mërë ma ke bo, halaka ma ke bo. Mërë qysh i dal gjallit për para, unë qysh i thëm rati. Po ba, zvallave se kum pas sulimin e keqë, në së mujta me nejt pa i kalzu. Së gjallimir është. Ha, gjallimir, që që, tje po ka dhe gjallimir. Ne, e ki prish pun e ke bo, bërla. Bërla. Ma bash halal, ba. Qëfar halal e bre, a ne halal poli. Halal, pimu pun. Olo. Ja, çe. Bob, ku shije se ta jemi? Mir baba, mir. Çe dola pa shtu ndërhije me pushu? Tu bo se fa. Po dhe po. Po, po ju, shka ba në thot, shka kukat, shka punu, shka ba në. Ishve babe, kem ka toka që ti. Po mi. E pa më rinorin të punu. Kret mund taj pikri. Veç atë pa angazhon. Po normal, rinori. Po dhe, rinori. Ashti vishë, maj punon, ble. Po dhe. Sugari babas. A dhe sugari. Sugar, po dhe. E na dhe? Ju sen nuk vini. Sen ve heç për dine s'kina vini. Për kërcon, heç. Po Bob, as dhe në marë pikatunar, va. E dhe që kitë katunja të full që ti krajnit ja mojtë cugarit. E dhina qitë pështë. Që? Po, këta dhije. Sëgari, rinori. Po që ashtu është me, Bob? Gorika. Po që ashtu është? Që regojnë? Ti e ke që njësë këtë punë, mirë. Sonte, kini mu mdell me bo një muhabe. Qonu! Hec! Qfar babi ka nekon të poshtë qatë dojnë? Kur hajri shtu po? O gjem të mi, e dini pse e kom thirë baba? Pse Bob? Hajde për Bob. Gonika, nesër do të shkoni në shëherë. Të tratë. Dhe rinorja? Po. Bakta, të të me shkumë nga bakta. Rrugës, kini munda të tretë së cilin rrugën e vetë. Jo me ma bazin në shkena. Ja. Së cilin rrugën e vetë kini mishku. Pare kam jo vëdhon njejt të treve. Do të bleni do një sen me vler. O Bob, në nuk kina trektar si kur ti. Shujbe. Po do një më bo si baba, do një më bo. Shujbe se, edhim Bob. Qa ashtu. A ju kam me vlatë. A këptut? Po. Ma të treve njejt, apo? Njejt pare keni të tret, edhe me mble dë një sen me vlerë shkasht. Po da shka mu që herët, apo, me dalë një isra? Eh, babës, shonu, bini pak mërët flini, mësëm...
Rëni të rinë drejk me fletë, jo që e keni zakon jo të ditë. Ani bërë, ashtu po bi herat, bo. Hajde, shkojmë. Hajde, bo. Oh, natën e mirë, bo. Natën e mirë. Ti shof nesër, cili djarë do tjetë ma i meqëm. Po, vallaj, mu ma mermendja, që ki sugari jem. Kisht dalë vëllaj me sabat pikzimit ka dalë. Po, po vëllaj edhe unë e thira kisht dalë. Po hesti, hesti. Qështu është të në tha baba se s'ili vetë në shku. Po, po. Hesti. Po hajmë për shkik njëmë. Hajtë shkullë. Hajde. Mirëmbrëma për urra. Mirëmbrëma. Mirë se keni ardhë. Mirë se keni ardhë. Po që shini a jeni mirë, apo mundoni, apo vyni, po me tokë, me fushë, gjojnë ato që shikeni. Po mundomi, mirë. Mundomi, mirë shikjer. Shikjer, shikjer, shikjer. Ju që shini? A jeni mirë? Vallaj, mirë bre, mirë. Me gjeme, me. Për çdo gjë më kam thirrën juve. Diqys, po shkojnë bre mirë bre. Nuk e di shka kanë. E vallaj i kum qumë sheher, e kanë më këthuj ata, edhe keni mingu se shka kanë përnu. Unë i kanë porosit, po ju e këshur në atë mendimin e ju. Që kanë arritë? Ha, ha, që e që ata e këshur në? Cela është pak ma, ma i meqën pak, ma shka du të më konën. Qëta i kumë thirë, valoj. Herliko. O, hajdi gjemë të mi, që erdhen, erdhen. Veç pak vend që u bojmë gjemëve. Hajdi gjemë të mi. Unë zhënë babës. Një më rabo. U, më rabo. Një më rabo. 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 Ani gjem të mi, erdhët? Që shka lu, që shka përcit. Mi be bop si sheja. Bade, bade, bade. Ti a u lodhe. Po bopës edhe pa u lodhë, ja pa... Edhe këshit pas ka nërme bërës. Ba, pa, ja, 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 ja. Shikër që i kemi këshit, o, djallem. Shikër që janë, shikër që janë. Ti djallem, që shka përceve sot? Shka të përësita me ato parët, di shka me ble me vlerë. E, more bopë. E. Ti dullan shejër, po. E u za ti kemi në tretarat. Ta herolla tha, përshka kjo arë, thash, përshku ma më bonë trektarit, thash edhe une. Po. Edhe ma boni tha, dush me lonë tha, njëherë tha, bakshish. E, ndash me te sta marë, tha puna. E gjysa dhe pareve, ja paguita mollin, e tha javën tjetër ta tabi. Mire pas ka bu. Qështu shkon? Pa, bash pas ka me ti prue. Pa dhe ti be bab qështu ki punu? Mirë, mirë pas ka e bo, djale, mirë. A e ngut, djale në ma? Pa, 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 pa. Po ti, Sadri? Ha, edhe une, bab. He? Po një djeri, rash qarë shashtis. Mirja pas ka bo. Skesh, sot bab, skesh qash malt mirë. Heca, heca. Kur i shumë me një ven i shimlejt, tu vdo njerës, bo, pëse që ka këshirëshë nuk vdo, tu a vit, tu a vit. Njone shetë këmë i qenjtë. Edhe jo afrova, a një, asë një nuk bleke, s'di pëse. Ama, qështu e këshirëshën? A, u lodhe e mirë. Qka ki për me shqit? Tha, kam u i qenjtë për shumë loje smujve. Për të lashe, për çka mos. Qët, qët, qët. Edhe në prejki, bab, se kënjene përkatun kinani dhe nas,
Libin qarë njerëzit. Sa një boka, tha, 14 lira për 12 jamora. Mirë, pas ke po tha. Abas, një gotë ati më në shmëshit 10 lira. Me një gotën e qetra jetë krejtë fitim. Për babë, bolë mirë. A përshe, babë? Që, ka punu dhe kështë. Një gotë, 10 lira, ketë qetra fitim ka me në metë. Që, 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 që. Uja, laj, 12 lira. Po, valla. 14 i lipke. E. Pa, petë ma lire ka morën, që. A, ka ga babës. Po, dhe. Mirja paske po babës. Mirë, mirë, mirë. E ngu djallin e dytë, ku i shi? Po. Pa, po, ngu. Ta ngojmë edhe sugarin. Adhe djallin ti. Që shka për ceve ti. Kesh edhe unë babë, pazar. Glejta një parkadife, babë, më do ke mirë, si material që kemi nduvaj. Edhe... Ja lipke 15 lira, babë, kadifes. Punt krave. Po tu bo pazarlik, qështu na... Na ra në 12, se qash pare kisha babë, 12. Për 12 ja mora kadife, në krejt. Tu ardhë knej, unë nala një farkruja atje poshta, për din kur vim për pazarit për pjetë. Po. Shinkon do gra një fartur me aty. Kur e pa kadifen, babë, po na i shetë. Shë e kom për dugaj, dhët me qunë shpi për malë. Jo, për në ishet, edhe ashtë për 30 lira, bab. Për e pas kemë ashtru? Kujshi, shëre. U shkri një gotë. I kam ashtru grotë. Po një hisë ma shumë, be gjëna. Unë që shtu di, bab. Goni ka djente me. Edhe ju kësh. A i ngu të tre djemët? Po, i ngu. Baba, kam vendosë kështo. Ha. Dugajan. Tokën. Shpijën. Du me alon. Rinorit. Pse Rinorit? Zoti ka ftrazi, babë, me ty. Amin, babës. Nale, pse? Pse Rinorit? A një të një o këshi? Po, bojnë. Që shka? Ma pse Rinorit? Pretni. Këta e kom rrit, baba. E ke prun, bob. Me durt e kom prun e me kom rrit me durt e mija. Gjash mush e ke prun, bob, edhe të me bo hisetar të na. Edhe dugojnë, edhe toka të mjallon. Unë s'kum një evladit qështu, evladit, bash evladit tanë me i hinër hak qështu. Unë ju kam njejtë. Po qysh me njejt a i prum na tut njejtut? Unë e kum rrit. E njeve kush nga rriti? Unë. Po dhe? Je. Po baba këta e ka matë zoti. Ma i meqë. Po me 30 lira të blejt e keqë këtë pasunia? Këta 30 lira bohon me mi lira bohon. Që shto njësët të rektia, o gjalli jam. Unë që e kum rrit këtë malë bre? Haj. Bo, më venzor, po kjo sot e drejt. Se di, boba, sa të më tonë, atë më nërvëzë. Edhe gundit. Atë më nërvëzë gundit. Jo, babës, teri sa të mushne me men, kur gjos kam jo dho? Hiq? Po një droben marë zdi me borin ori? Ha, zdi. Qy zdi? Kujtë për i kalëzëm ti. O, kojshë ja, ingut bre djemë. Ju shka me ndurit. Po, ingum. A mora një vendim të mira, jo? Bol mirë për e vë. Bol mirë për me ndu. Edhe ju e për krani, po? Po tjetër kemi me për krani. Pa tjetër se bob. Zotë ko frazi me ju këshi e me tonë. Kërni babës që për e thamë, edhe juve këshi. Jetimin kur më se përull. Edhe fukaran lypsin kur më se përze për shpije. Mani men që ta. Bitemi. Gojnë që për e thënë baba. Ketë mi qëllis. Tri senet i manin men për gjithmonë. Nështë të harroni. Prej lotit nanës,
lotët e jetimit. Edhe lotët e dikujt që e bojnë pa drejt ati. Këto mos e harroni. Jo, bab, si harrojna. Qysh ke vendos, qysh e prunë një përfundimit, në të mesit qashtu. Po, mirë jo. S'kena ku shkojna. Që ketë nuk e pretëm. Unë shka të thamë, unë shka të vendosi edhe që e ka mu bo. Pik. Ani, bab, ani, ti qysh të vendosish. Po miri jo. Qo në hecni. Hecni, hajde. Hec, hec, hec. O këshi, afro në pak nga të mungë qëto. Se dhe juve ju mundova. Shka me ndoni? A veprova mira jo, a gabova, a ina ndërhak du një gjallita. Bol mirë ki veprova. Po, drejt këve po. Valoja mundu qysh ma mirë. Po, edhe faleminderit për juve që e dhatë mendimin e juve. Sa mujtëm umunohem e dhala këtonë. E, masë e krymë këtë punë, valoja kom pas gajle. Besoni, vetë këne vlatë. Po. Ishte... Bëj muhabet, t'lirë edhe do t'pim qaj. A gjitha qaja, berni!